Kontrolli I lartë I shtetit dorëzon në prokurori kallëzimin penal ndaj dy ish drejtorëve të përgjithshëm të inspektoratit ndërtimor urbanistik kombëtar, Gjergji Bojaxhiu dhe Gzim Dauti. Lajmi konfirmohet për ABC News nga task forca e prokurorisë, sipas së cilës dy ish drejtorët e përgjithshëm akuzohen për shpërdorim të detyrës. Nuk janë evidentuar, penguar dhe prishur ndërtimet pa leje në 175 raste në të gjithë territorin e Shqipërisë. Proces verbalet e konstatimit të këtyre 175 ndërtimeve të palishme nuk janë vetëm në kohën e dy ish drejtorëve Bojaxhi dhe Dauti. Në këtë proces verbale rezultojnë edhe firmat e të gjithë drejtorëve të tjerë të INUK-ut nga viti 2006 e deri ditën kur në kryet e inspektoriatit është emëruar Zydi Dajti. Provat mbi të cilat bazohet kallëzimi janë proces verbale të mbajtur nga inspektorët për konstatimin e ndërtimeve të palishme dhe gjobave që kanë vendosur për këto 175 ndërtime. Në dosje objektet pa leje kryesisht janë konstatuar në qytetet e Tiranës, Durrësit, Elbasanit dhe Vlorës, si pallate, shtesa kati, vendosje antenash apo edhe shfrytëzim të shtretërave të lumejve nga firmat inerte. Në kallëzim inspektorët e KLSH-s kanë renditur një sër shkeljesh, mes të cilave është edhe shpërdorimi I rreth 8065 litra naftë, ku inspektorët sipas kallëzimit nuk kanë reaguar edhe në rastet kur qytetarët janë ankuar për ndërtime të palishme. Në shumë raste nuk janë sekuestruar mjetet dhe makineritë e kompanive private që shfrytëzonin pa leje inertet lumore.